takimi ynë i kuzhinës është një takim që ju e prisni me shumë dëshirë, por dhe ne, sepse sugjerojmë, por edhe shijojmë. Të pak të më shumë për mua edhe për Titin që i shijojmë nga timet e ti fantastike. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi dhe. Shosh shumë asortimente, ndër të tjera edhe dy shporta tona cilat nga suportojnë nga Avex dhe të Uta me njësër produktesh të cilat rrugës do të nëndimojmë për të bërë një gatim special më dukat, shumë asortimente. Është një supë pak sa veçantë që shumë anvisa nuk para përdorim, që pak të një mëmës se ka bërë kur. Para përgatitja do përkushtuar pak vëmëndje para përgatitjes. Kjo është një supë me? Supë domate. Me domate. Pavarësisht se ka gjitho asortimente. Po pra, domatja është baza. Unë prezentoj, kemi dy nga to kanachet konserv, që është një domate italiane, një domate shumë e ëmbël. Kemi bazilok, në energjik, 200 gram kos, kemi lëngun e limoni. Po ka shumë puna. Këtë të dalje për fund fare. Sa shumë puna. Atë një karrot, një qep të vockën, 80 gram oriz, një kuti me spesat pjekur, kalë për supermarket të konservuar, i e për njyre, grëshje, 4 koka domate të qëruara të freskë, të qëruara nga lëkura, kemi knorë, që në mundësot nga veksin, të bëm gati. Ndërkohë që në flasim, unë duhet kryoj buljonin e pulës, që i shkon për 7 supës me domate, 2 do të edhe. 2 buljon në 1 litër ujë. Janë të pullës, këto pra se kemi 2 lojët knorit, përdojnë atë të pullës. Njep një gëgja shije. Dhe do mbajmë doron ke kripa. Piperi, si gjithmonë. Kemi dhe këto. Qepet e njoma, qepet e njoma. Edhe ato murdat më shpjegos, a përre shumë kroze, tërë ato murdat të përdojnë? Jo, nuk përdojnë të përdojnë, unë desha, do përdojnë vetëm 4 të pin. Desha të bëj një demonstrim se si mund të qërojmë murën një kokërur në 10 sekonda. Ka shpesë, zakonisht është një mundim të qërojmë shurën. Atërë, për këtë, më duhet 2 tasat të një noxë, o që mund të kënë anvisat në shpi. Dhe sekonda. Më habit e farë. Ua! Ti më duke bëllë dhe maj gjitit e. Pse ka mundë si, po nilo dhe mi ka shumë për t'i shëruar? E po, të shi, sa ka zanoti. Jo, sigurisht, po më habit e me këtë ka mundë si ato maj gjit që bëhe në 200 sekonda. Unë i përdojë shumë urdat në guzhin. E vëte. Që që... Sa herë nuk e një zedur në guzhin e udrës. Marim 4 koka udra. Pra kemi thelbita ma. Ti kemi gati. 4 nga duhe në ferras. 4 i përgjismojnë. Qëfar të shëruar? Ma habit e fare. Kemi qepën. Nuk ka rëndësi se sa të më dha janë qepët. Dhe qepën bashkë me urdhët. Kemi domatët. Edhe to nuk karancisë, të më dhaja. Kadër koka, kadër 5 koka nuk është sheqere që të bëjnë ndryshimin e po krypë. Domate, edhe supa është domate. Atere, fillojmë me sobën. Procesin këto. Okej, hedhim 4 lukë vaj. Altis. Altis. Vaj në ulliri. Me vaj ulliri sot. Po florën dhe përdorin të nvisërit, rrugës? Mund të përdorin në nvisët edhe atë, po unë në përveroj... Përdej kemi të dy janë që të zjedin. 4. 4 lukë. 4 lukë. Si që janë? Qepën e urdhët domatët. Fillim. Kjo gjithë të afinës që bënda. E kishtë të vetë. Për aromë. Duhet, edhe ne kemë përdorë. Atërë? Shpesher. Qepën. Shohë që nuk është rëndësishme t'i presë shumë të kima. Jo, se do kalojnë në grirëse, kështu që kërsa do bëhet krem. Do bëhet supë krem domate. Japë një kaurdisje.
derisa të bie masa e domatesës, unë do të shoj pak piper edhe shumë pak krip. Se vetë të parasysh se kemi lëngun e knorit që është me krip. Atëherë një kavanoz me që ka diku te 4 speca më sa shumë? 4-5 speca varet. Sa e madhe është speci. Atëherë këto i kemi gati atje. Atëherë Stella më ndihmo pak me karrotën. Ta hes? Hidhe brenda. Orizin. Kam 80 gram oriz. Mund të shtojmë. Kemi gati. Po është i dhëm një dorë në mikrovalë faktikisht. Ta. Për të ndihmuar supën mos të marrë lëngun. E qartë. Dhe është pothuajse 90% i zier. Megjithatë, do ja marr edhe një val me supën. Atë në xhigun. Në xhigun un kam vënë një mas pothuajse ja, shikoj edhe me syt lir. Rreth 12 gjethe. Vetëm gjethet. Na duhet aroma. Mhm. Kemi lëngën e limonit. Të gjithë? Gjithë, një lëngë limoni. Dhe domaten e konservume. Të gjithë? Të gjithë. Pra, kjo është një domate italiane, rasë italiane, dhe kjo lojtë domate është domate ëmbël, tamam për supë. Tamam për supë. E kapë nevojshme kjo lojtë supë, nuk mund të bëhet vetëm e domatet fresta. Është zgjidhja e visave, mund të gjenë domate në treg, domate... Pra, shia e kësa e ka një shia karakteristike. Një shia karakteristike që bashkohet me specin e pjekur, që jepë... Më duhet pak piper e zi. Dhe... Kosën? Buljonën. Buljonën. Atere, Stella? Do të edhim gjithë? Do të edhim gjithë. Lëngun e buljonit me pulën kënor dhe do lejmë zim për 15 minuta. Kjo është zhjirja për 15 minuta. Atëre 15 minuta i lëmë ka. 15 minuta. Dhe këtemi e shojë. Okej. Aromë për zidogu. Kosin do të kemi në një moment? Do të kemi në kosin të. A, oke. Atere, Stella? Gati, të grirësja. Unë do demonstroj një pjatë, apo dy. Pak limonin me kosin, se mos nga pritet kosin, e nga bëhet gjithë s'ke supën. Po, pra, kështu që prane duhet pak lëngë limonin, për ta shmangur. Të duhet një duk? Atere... Gatë, e? Okej. Unë do të përvoj pak për kripe dhe piper. Perfekt. Mos të shtojmë asë zë. Opsionale është pak e spezdjekës, ne kemi edhur gjatë. Po nëse do të duar? Mhm. Nëse do të duar, nuk mos e përvojnë. Pak piper. Shumë pak krip, edhe dekorim. Një qipe bukur. Atere, supë domate? Krem, një krem e mërten.
të shijosh aromën e nenexhikut. Gjithçka ishte, edhe pse ishte domate. Dhe aroma e fundit e borzilogut. Apo selfion. Si themin e katënatë. Quhemi si të doni. Mirupafshim. Falemshëm duart.